Jemi kthyer në studion e programit të pasdites në televizionin Dukagjeni, ku tani është kua pikërisht për atë që e paralajmërova edhe në fillim të emisionit, një temë mjaft interesante të cilën do e zhvillojmë me mysafirën tonë në studio. Pra, nëse nuk dëni me bo ndërhyrje kirurgjike, plastike për me përmirësu tiparët e ftyrës dhe për me reduktu rudhat, që nuk ka dyshim që gjdo femrës i pengojnë këto rudha, veç mas primi mikave cilat, si për shambullu në këtë ras që zakonisht flasë me vetula lartë, kështu që pa dyshim që nesër pas nesër dëshirojmë i evitu këto rudha. Por, tash më ka metoda të ndryshme që mi ik krejt ndërhyreve kirurgjike plastike. Pra, thjesht edhe mirë, ekzistojnë metoda alternative, mikroinvazive të përdorimit të botoksit dhe filerave dermal në ftyrë. Pra, ftyra jonë mundet me marë pamin që gjdo herë e kemi dëshiru me anë të këtyre intervenimeve estetike. Qysh bojnë këto ndërhyrje, ajo naturale, so ndikojnë këto ndërhyrje në jetën tonë psiqike dhe emocionale, do i kuptojnë pikëresht nga bisedat të cilën e kom knacin të prezentoj para jush mysafirën të cilën e kemi të ftuar për sot, është doktoresha Jeta Joha. Jeta, mirë se na kjo ardhë në studio. Mirë se Jeta Donika, faleminderit për ftesën. Qysh të kemi me disponim? Mirë, mirë, faleminderit. Bora, qysh ka ndikutet e? Bora, është jo më adhëruse e borës, edhe ndikon pozitivisht gjithmonë. Kështu që nuk e ke pas vështirë me orë deri tek ne. Jo, mirë janë rrugët e pastrume janë. A janë, a? Nice. Okej, ti punon si stomatologe, por në njëjtën kohë edhe me mbushje në botox apo jo? Botox dhe filler, po. Okej, tregon pak më së pari për punën tënde edhe për angazhimin tënd. Po Donika, unë jam stomatologe, edhe jo rastësisht jam orientuar edhe në estetik, se vetë stomatologjia ka të bëjë shumë me estetikën. Këtu në estetik të ftyrës përfshi përdorimin e botoksit dhe filerve, cilat janë disa injeksionit vogla, po që bëjnë ndryshimet mbaja në ftyrë. Sidomos për ata cilët, si që ciken fillim, për ata cilët nuk dëshirojnë të bëjnë ndërhyrje kirurgjike për ndryshimin e ndonjë tipari në ftyrën e tyre. Okej, nëse nuk dëshirojmë me pas ndërhyrje kirurgjike, çka duhet me bua atëherë? Shumë janë në trend këto përdorimi këtëre injekcioneve, botoksit dhe filerve. Botoksi bën mënjanimin e rudhave, kryesisht në të tretën e se përmet të fityrës, do me thonë rreth syve dhe në bal. Pra, mundemi mi hek këto? Mundemi, shqyë që eksistën metoda mi hek, metod shumë e thjesht me një realizim të me një hershëm. Do me thonë, kemi rezultatet me një herë brenda një jave, deri në dy jave maksimum, veç vrehet tërheqja e lëkurës dhe mënjanimi këtyre rudhave. E të regom gjatë qasë jave që ka ndodh me lëkurën tonë, a jemi ma të skusur, a jemi ma të nëzim, apo që ka ndodh pikërës gjatë kësaj periuda, mundemi me dalja, mundemi me pas kontakt. Tash përflasim vetëm për botox, se duhet me bu dalimin mes botoxit edhe filerve. Nëse flasim veç për botox, shpimet janë aq të vogla, sa që edhe hematom apo nxirjes nuk shkaktojnë në lëkur, është një shpim shumë i vogël, edhe në shtas shkaktojnë veç një skuqje, e cila largohet brenda gjysore, dhe ti pas gjysëmore je krejtë në regullë dhe mund është me dalë lirisht. Atë nuk ka nëj... Nuk vrejhet që ke buna i ndërhyrje në fityrë. Përderi sa pas një jave, vrejhet pro dalimi, vrejhet që ka ndryshu, nuk ka moru dhe, a dhe më procedura? Procedura gjatë aplikimet është me qenë se para prakesh të bëj anestezionin lokal si përfatsor, është vishë një ndjesie letë. Kur po njësime? Kur po njësime? A e luena emisionin gjithë? Me njerë masë emisionin mune me shumë. Do me thonë, bashkë të gjithë që shpesh preti. është shumë procedure thjeshtë edhe momentit që vendosë mune është me bo. është nuk ka nevoj para përgaditje si që është për operacione, analiza, tjera. Kjo është një procedurë që hënë në procedurat ma tjeshta. Ma tjeshta. A ku efekte ansore, mi intereson me dit? Efekte ansore, gjdo ndërhyrje në mjekësi, gjithmon ka me pas. është e pa evitushme. Mirë po, efektet janë të përkashme, si që i ka këto hematoma, apo maviosja e regionit ku aplikohet injekcioni, skuqje, te, tash pi përfshi, skuqje, e cila kalën pra për një kohë shumë të shkurëtër, dhe botoksi për dalim prej filerve, botoksi mundet me shkaktu edhe një djekësi si djekësir të letë,
por që është e kalueshme. Gjithçka ka lënë brenda një jave, maksimum. Okej, okay, nuk zgjat më tepër. Pra, kur do duaj ti nënshtrohemi ndërhyrjeve estetike? Pra, cila është mosha më e mirë? Kush mundet me bë, kush nuk mundet me bë? Ndërhyrje estetike fillimisht duhet mundet me bë. Mas pari, gjitha ata cilët e kanë një kompleks, dëshirojnë me fshëru kompleksin, një kompleks çfarë do fytyrë, dhe nëse është e mundshme realizimi i këtij ndryshimi, pse jo mos me fshëru kompleksin. Por jo domosdoshmërisht duhet të ketë kompleks, disa e bojnë veç për qef. Po. Thjesht dëshirojnë një ndryshim fytyrën e tyre, dëshirojnë buzë më të fryra, molza, dëshirojnë mi hek rrudhat. Jo pse kanë kompleks, po thjesht e njihen, do të njihen më mirë nëse bëhen çfarë. Ngupin veten me çfarë ndryshojmë, definitivisht. Po, kjo është një si me veshjes, kjo është pamje fizike, domethënë njeriu ka nevojë me ndryshu pamjen e tyre për mundi më mirë vet. Gjithashtu, por ka edhe të atill, ekziston edhe një kategori tjetër e njerëzve të cilët kjo ndërhyrja estetike në shtatë fillon ju kthy në fiksim ose në mani. Nëse doktor, tek ta kryesisht tek kjo kategori e pacientëve duhet të kemi kujdes, të kemi një mirë kuptim për bashkë, mos realizojmë gjithmonë kërkesat e pacientit. Mos realizojmë gjithmonë, do me thonë, mos të exagerojmë, mos të teprojmë me një ndërhyrje, sepse mon nuk do tjetë asë e bukur dhe asë naturale. Do me thonë, kryesisht këto kategorit njerëzve, ndërkaq, mosha e cila lejohet, është prej moshës 18 vjeqare, dheri në moshë shtyër 65, sa do që dëshirojnë. Sa do që dëshirojnë. E sa herë kemi drejt me bo një ndërhyri në të njëti në vend. Une për i vrej shumë femrat për fatë keqë në vend, që shkojnë gjdo një vit e gjysë, më duke të edhe hargjohet, apo është materiali shpenzus, nuk po di. Po, edhe botuksi, edhe fillerët, jënë material të cilat absorban organizmi. Do me thonë, me ko, ato dhe që tërhiqën. Për diri sa i shoqi, ndështë edhe herën e dy t'ju del, shumë bukur, por ka mundësi që nuk ngopën me ato se që ka e kanë realizu dhe dëshirojnë edhe ma shumë edhe deri ashtë normales. Kjo është pikrish që ajo kur ndërhyrja buhet në fiksem. Po. Dhe me thonë, duhet me parandalu që ato ati, bënë ndërhyrja në doko bukur, por asë mundo me metë në kufit normales. Kjo, edhe ne si doktore ndihmojmë këtë proces, mos me leju, mu të i kalu që ajo, mos mu të pru, mos mu bu gjithë muj, mos mu bu, adin, është kjo momentin që tërheket, që absorbohet fileri ose botoksi, edhe pacienti e dëshiron pra pamjen që e ka pas, e ka të lejume me bu. Mundet? Po, mundet se kjo, sidomos fileri është komplet bio, është material që e pranon organizmi shumë mirë, me qenë se ai material veç është në organizmin tonë, prodhohet, okay, është acidi hialuronik. Po. Edhe prandaj, brenda vitit mundet të bëhet 2, 3, është e lejushme. Ndërsa më kalon për shtypje shumë që kom rastis me taku një vajzë në Prishtinë e cila momentin që i ka bo boost pas një jave ju ka nëzhdu krejtë se nuk ja ka pranu trupi. Është mundu 2-3 herë me bot njëjtën, e njëjta i ka ndodhë. Ka raste tila shpesh? Kjo nuk është që nuk ja ka pranu trupi, trupi e pranën, por deri sa materiali është bio dhe materialin e kemi në organizëm, trupi e pranën. Mirë po, të disa raste që ndodhë shumë rrallë, është një përqindje rrallë, absorbohet më shpejt për organizmit si pasoj e mungesës së pikrisht këti acidit hialuronik në organizëm. Do me thonë, faktikisht ka pas nevoj organizmi për qatoa dhe ka përthith më shpejt. E kuptaj. Kjo mundet me qenë, por ka raste dhe tjera kur metabolizmi i vetë pacientit është shumë i shpejt, e përpunon shumë shpejt, varet prej stilit jetës çfarë ka, janë disa faktorë të cilët ndihmojnë në rezorbim më të shpejtë të këtij materiali. Shtatë zënat kanë drejt me hi këtyne ndërhyrjeve? Unë personalisht nuk i trajtoj asë një shtatë zonë, jo për arsye shkencore nuk është e vërtetume. Nuk është e vërtetume a duhet apo s'duhet shtatë zonat. Ka teori cilat e mbështesin, mundesh me bu, thonjë, të shtatë zonat, me qenë se fillero se botuksin mbetet i lokalizuar në vendin ku i njektohet, dhe nuk të përtonë në gjak e diri të fmiu, dhe të fetusi. Mirë po, ka teori tjera të cilat janë totalisht kunder kësaj ndërhyrje, me qenë se mos me reziku as edhe 1% fetusin apo fëmijën. Edhe me qëndru më rahat. Edhe i shumë rahat. Definitivisht kuptoj. Kështu që unë personalisht, po edhe shumë doktor, nuk i trajtojnë shtatë zonat. Ndërsa, që shë krynë te, ju në ordinancën e ju a mbushin e buzve dhe pse quhet kjo mbushje natyrale? Po, fillert, pra mbushja e buzve, molzave, mjekrës,
disa tipare të tjera të fytyrës, bëhet me filler, i cili do me thonë është acid hyaluronik, si që cika, që veç është në organizmin tonë. Edhe jo në mundu me bëhet në kushte laboratorike, aqë në gjajshëm, sa është edhe në organizm, sa që konsiderohet bio apo natural. Kjo bëhet, do me thonë, fillimisht para çdo procedurë është mirë të bën pirja lokale, sepse veç është shpeme dhe shkakton dhimbje, bën pirje, bëhet aplikimi edhe... Sa gjatë? Fillerët qëndrojnë 6-12 muaj, varësisht prej tipareve të organizmit, ndërka që botoksi qëndrojnë më pak, botoksi po duhet me cek prap dalimin, botoksi është vish për pjesën e se përmet fytyrës vetëm për rudha. Vetëm për rudha, okej. Nuk ka të boj me se është kjo, shumë kam pacientat cilë të pojnë po duhet mi bo buzë botoks. Nuk bohëm buzët botoks, është... mbushje naturale, nuk ka të bëj me botox, për kam bet kjo... Ka me pikturershet, pri gjokset, Pamela Andersonit, për duket ka me ta të dhe... I ka bu Pamela, hajde krejt. Êshtë mirë, të jemi t'informuam para gjitho loj procedure që vendosim me bu. Qëfar dhe ndërë? Ka interesum? Interesimi është shumë madhë. Qka dojnë ma tepra? Dojnë me ju dok naturale, apo dojnë me ju dok që me të vërtet e kanë bo një farloj ndryshimi në buzën e tyre? Kryesisht tentojnë me mbetë natural, nështë adhonë dikaj këtë pak. Apo, a? Nështë adhonë adhe pak imponuse, adhen nuk du me dalë jashtë naturalës. Vetë puna jam me mbetë, me mbetë naturalë. Edhe mëse kërkesat e pacientit janë, jo përdu shumë. E mbrim një balans, një mirë kuptem, edhe mundohemi me mbetë natural. Qësh mujnë me ndiku këto ndërhyrje në psikikën tonë? Pamja fizike ndikon dukshëm në personalitetin e një personi, me ndoj. Bilis fundi e kom bo dhe një artikull e kom publiku, pikrisht për këtë qysh ndikon, nështë a kjo dhe pej përvojës që e kam, edhe se pacientat e mi i përcili në vazhdimësi. Do me thonë nuk vinë vesh njëherë, po vinë disa herë, për nda viti, si që të cekëm. Edhe muj me vrejtë sa pozitivisht ndikon. Momentin që një person e eliminon një kompleks, bën një qef edhe duke të bukur me vetën, indirekt ka me ndiku edhe në jetën emocionale dhe psikike të re. Në mardhani me vetën, je shumë ma ndisponim, je shumë ma pozitiv, por edhe në mardhani me shëqëri. Do me thonë, reflektën vetë besim, vetë vlerësimin e ki matë në lartë, edhe normalisht edhe në nina mirë kur është që ko ma rritë, jo vesh me ndryshu diçka fizikisht, po thjesht e bëj një person mundi i mirë në vitën. Êshtë emocionalisht edhe psikikisht, në fakt, që po ndikoj ka në të mirë, po që ka për ata të cilët dështojnë, për ata të cilët nuk ju delë që shë kanë para me ndohë? Ka raste, zakë po kjo është mirë bëtë një anamnes ose një bashkëpizetim me pacientin para gjithë ndërhyrje. Të shohim qëfar prishmëri ka, se momentin që pretë, thëtë me foto, thëtë bëmi si kjo, aty automatikisht nëse ti nuk diskutën dështën, se nuk mund është me realizu diçka si pas fotografis. Kjo varet për i tipareve të ftyrës, qka mund është me realizu, qka jo. Andaj është mirë me bu një bisedim para filimit, me ardhë me një përfundim, paka shumë që ka kena me realizu, që pritëshmërit mos me konë, mos me dëshpru më fond klienti. Mirë po, edhe në ato raste, kur janë të paknaqër, kari këthem brapa. Bohët injektimi i një enzime cila e tretë këtë filerin, edhe shumë tjeshtë ndamit knaqën të pipalt. Edhe nuk bet as një shaj, as ndoj një kështu? Nuk ka kur farë, jo. Nështal që ajo hematum, që nëzirjet, ajtjet këtu, po që tërhekëm brenda 3-4 ditve edhe është gjithë që kanë regu. Cilat ju në reagimet e pacientve tu me njerë pas ndërhyrjes? Në zakonisht busqeshin, edhe jënë shumë të knashën, por disa edhe jënë pak adin nuk din as me shpri, a jënë se e vrejnë ndryshimin, nuk din me reagu... Se ndështë e ka në ndru krejt jetën, mi pas bust, pak ma trasha... Ka rasë. Dhe pa dyshem që nuk mujnë me mendu, se thjesht mu pajtu me faktin që tash mos të realizua ndra e tyne. Po, edhe rastet kur nuk kanë reagim të me një hershëm, as për të mirë, as për të keqë, ose ka rastet rala që jëmë për keqë, për thonë, jo, nuk është që keqa e kom dashtë, po... Egzistën mundësia me përmisu, e bojmë, okej, qka ke do është sakt,
prap mundem me përmisu, gjithçka ose përmisohet ose rikthehen në gjendjen e mëparshme. Do të thonë nuk kemi ndonjë rrezik të madh. Nëse nuk gaboj, ju jeni të licencuar nga një kompani ndërkombëtare për këtë punën që e bëni. Po. A mundesh më tregu pak më tepër në lidhje me këtë? Si praktikuse e fillerve dhe botoksit, jam e trajnuar nga disa kompani, njona kryesoria cila është Juvedermi, cila firmë ndërkombëtare, botërore, edhe trajnimet më të rëndësishme i kom majtë e këta, edhe jam e licencuar për tyre, trajnimet i ndjekin krejt Evropën, botën, kudo që jam mundona, sa do pak të jem në hap me kohën, edhe të i përcjeli të rejat më të fundi, se mjekësia dhe gjithë shka tjetër nuk ka fund, edhe në do më thonë, ka hapësirë me mësu gjithmonë sa. Mu avansu. Gjithmonë. E tregoj ma jemi vona, apo i marim na pikapim këto trende me njerë, si kurse kejtë bota? Po thuj se jemi krejt njejtë. Krejt inspiruan të Kylie Jenner, të këto... Definitivisht, Emilia Kardashian e ka bot vetën. Dikimin në rrjetet sociale e kanë tja zakonshëm, edhe ndërhyrjet cilat ato i bojnë, realizohen edhe në Kosovë, kështu që mu bazu në që ato jemi shumë nivel. Mirë shumë, të regojmë që ka përkërkuat ma shumë. Mbushja e buzve, lifting, largimi i rudhave, cila për këtyre për shambull, ose regullimi i nofullës e tregove, më tregu pak ma shumë për këto dhe më tregu cila po pëlqet ose po përdoret më të për. Më shpeshta është shumë trend të na, janë buzde dhe lifting, do me thonë më njanimi këtyre rudhave, këtu përfshite dhe kjo, do me thonë lifting, rritja e vetullave dhe pak një shtrëngjem i këtyres. Por që nuk duke që ke bo ndërhyrje, që kjo është e mira. Ndërkash, janë edhe disa detaje tjera cilat i praktikoj, por që në raport me buze dhe me lifting janë shumë atë vogël, por që janë disa detaje cilat, të më thonë kjo, definimi vjes poshme të nofullës, mjekrës, konturim natural i ftyrës, të më thonë, pa grem, do kështë sikur me grem. Për një me? Shumë janë efekte qashtë bukura që mundën më kryu, sa që nuk i nevoj fare dhe për make-up. Une, po më doke që këtë spe kryu emisionin diri, po në të përnis në avi njëre, pështove. Në që ardhën që të monë. Ok, të rëgëm, ndoshta dhe është pytje pa lidhe me bove, që a ka edhe me shkuj të interesuam, që dëshirojnë më arse, me ju pytë kush ka, cili është më interesuar femra, po me shkuj, e dim që janë femrat. Po dhe me shkuj, shumë ke që, adin, nuk i konsiderojnë barabart, njëjtë edhe me shkuj për buzë, për shembol, për molza, për këto janë të këshëm ma pak kërkesat, ndërka që për rudha janë, po thujse, njëjtë. Janë shumë të interesumë. Pra së përdojnë, asë diamë për një refreshën të ty. Mu me pas rudha. Kërkushesh. Kërkushesh. Para me ndonë, mas në 20-30 viteve kur të akojme, edhe i kemi ka 60-70 vjetë. Edhe dokem shumë fresh. Dokemi si 30 vjetë me kone, edhe tani ju si plak, po ku mu plak, vore, kanë dojnë kretë këto metodat mira, pozitive, cilat kanë mundësi që shëtë thaë dhe te, përveç se dukemi fizikisht bukur, e dikojnë edhe në psiqikën tonë, emocionet e tona, pse jo, për diri sa po përqejet nga të rinjë të trejat. Mosha që mësë shumë ti po kërkojnë, po besoj 20-30 vjeqare, këto janë ma... Kresisht këto e mirë mbajnë vetën maksimum, po jo, mësë i përjashtoj dhe moshat tjera. Gjitha moshat, po 20-30 janë dukshë matë ndoje. Ku i kini ordinuancën? Ordinuancën e kemi në Prishtinë, është afër stacionit autobusave Lagja e Mshirë. Dhe me tonë, aty i krymë qëta shërbime stomatologike dhe këto estetike cilat veq i diskutu. Mrekullushme, akum haru diqka me të pyjtë, regojmë, është diqka që ndoshta... është qa që temë shumë e gjërë dhe po kryesisht i përmbledhëm gjitha informatat që ka mujnë një interesu ma shumë. Mujnë me ju gjithë. Njërës veç janë të interesu me bukë të ndërhyrje. Pa dyshem, atarë kanë mundësi me ju gjithë, po besoj edhe në përmjet rjetëve sociale. Rjetët sociale, Instagram, jeta jo. Jo, ja, dhe ato i kanë se sa veç një bisejt. Mirë, përbësoj që ju ndihmuam edhe ju dëzumë ata të cilë të përna përcjelin këto momente. Unë të ju të falendroj shumë që ju bëne pjesë pas ditës. Prifte më bara, shijemi në projektet e temat e radhës. Shumë falimderit, Donika. Falimderit. Kalukshit mirë. Shijemi. Të ndëruar shikues, po ju ftoj që ju të vazhdoni shëqëroani me ne, për pak do të këthemi me temën tjetër aktivitetin e ditës të cilën doja e prezentoj Vlora.